të tentativë për çifte. Shikoj kush po maluan. Shikoj kush lidhet. Doni ndonjë dhomë? Mos marrni pastaj. Ndodhi një puthje më duket, për shputja e pare e Sindi. No way! Tina Ndryshove më kam përshtypjen gjithë rrjedhën e mendimeve të emisionit. Thyje rregullat e emisionet. Ligjet janë bërë për të thyer. Kur ta shohësh, do habitesh, do thuash këtu që ose do thuash apo ra kisolla ose do thuash do i marrësh gjithmonë. Kjo gjëra ka se e dyta, kjo e dyta. Shiko kush luan, nga Luana Vjolca, çdo të shtunë, ora 20.